Familjarve të personave të zhdukur gjatë luftës u janë dalur përfitimet nga skema pensionale. Si pas tyre, me këtë vendim është bërë një shkelje rënda i familjarve të kësaj kategorie të shoqërisë kosovare. Për ta një vendim i tillë është i papranueshëm dhe si e tillë është marrë nga Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale pa dijenin e tyre. Bajram Çerkina i thotë se shuma simbolike që ai ka pranuar si skemë pensionale për shkak se ka djalin e zhdukur është ndalur pikërisht në një kohë kritike për të dhe të gjithë familjarët e tjerë. Është nëllë për shemën pensioni i familjarit të cilë ka punu në Bajram Çerkini 38 vjetë në kombinat trepsis dhe ti thet, apo dënë mi morë pagën e kënë të bëdhënësit, apo dënë mi morë djallit që nuk e din kuki. A ka farë logike. Që është me keqë, që këto kategorisë si në kënë të informume vetëm kërë në shku në bënë kanë thonë se ki. Dhe kujti thush, kërë shkon me kartelë, me morë një penzion dhe planifikon, sidomos tash dimit, e ka planifikun një nona, një bovar, një një shkasnet, edhe të nuk i ki. Kanë bo një shkelje, pundu këtë tronë për këta familjarë departamenti i Mirëqenjes Sociale. Kryetari Komisioni Qeveritar për Personat të Pagjetur, Prenk Gjetaj, thos është në përkraje të ndryshimit të ligjet për skemat pensionale. Në përkrahje të ndryshimit ligjit mbi skemat pensionale që ka godit edhe këtë kategori, pra ndryshimi i ligjit për skemat pensionale që do të mundëson të shfrytëzimin e pensioneve familjare si kategori e luftës përveç pensioneve individuale që është e drejtë ligjore. Ndërsa Ministri i Punës dhe Mirëqenjes Sociale Arban Abrashi thotë se nuk është marrë ndonjë vendim, vetëm janë implementuar rekomandimet e auditorit. Në dokumentin e auditorit thuhet se nga krahasimi i shënimeve ndërmjet skemave pensionale brenda ministrisë janë gjetur raste ku persona të njëjtë janë përfitues të më shumë se një skeme pensionale. Ministri duhet të siguroj se do të vazhdoj forcimin e kontrollave të brendshme, duke sistem më efektiv të komunikimit të databazëve ndërmjet skemave pensionale. Të shikohet krijimi një softveri të integruar të gjithë skemave pensionale, në mënyrë që të fitohet mundësia përfitimit të dyfisht. Në të dhënat e auditorit thuhet se duhet të merren parasysh masat ligjore në mënyrë që përfituesit t'i kthejnë njetët e përfituara jashtëletshëm. Gjithashtu theksohet edhe rreziku se pagesat e pensioneve të dyfeshta për persona të njëjtë janë në kundërshtim me ligjin dhe shkaktojnë dëmtim të buxhetit. Ministri Arban Abrashi ka thënë për televizionin se momentalisht po mendohet në ndryshimi i këtij ligji.